Mes Romeos dhe Donaldit, Alexia zgjedh. Ju tham se në televizionin Klan do të fillonte një program fani me VIP-a që do të drejtohej nga Rudina Dembacaj dhe sigurisht u dha episodi i parë të ftuarit që Rudina vendosi në sfidë të vështirë ishin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Visjan Ukcenaj, Rudina Hajdari, Ervis Behari, Cindy Marina dhe Alexia Peleshim. Kjo e fundit i është përgjigjur një pyetësori, ku pyetet ishin kryesisht me Romeon. Kjo do të shpëtoje Romeon apo Julietën? Julietën. Cilin do të zgjidhje Romeon apo Donaldin? Donaldin. Ajo pohoi gjithashtu se dikur kishte bërë një tatuazh me emrin e një djali që nuk ishte i Romeos dhe tani e ka fshirë.